tronditi mbar opinionin, oh, zemër, zemër, del video e pedofilit a Bazdoku duke kërcyer me fëmijët në festën e shkollës në Kamës, pamjet po bëjnë gjiron e rjetit. Tronditi mbar opinionin publik ngjarje rënde për dhunimit të një vajze 15 vjeçare nga babruja, e cila ishte abuzuar seksualisht nga roja e shkollës, ndërkohë që dit pas dite dalin detajet të reja nga ajo që ka ndodhur. Hetimet zbuluan se ish roja i shkollës, 65 vjeçaria Bazdoku, ua kishte shpërndar videon intime edhe tre të rinjve të cilët shantazhuan të miturën duke detyruar të kryej marrëdhënie seksuale me ta për një kohë të gjatë nga frika e publikimit të videos në rjet. Gjykata vendosi masën e sigurisë, arrest me burg për rojen pedofil dhe për tre të rinjtë e tjerë të përfshirë në këtë skandal. Ndërkohë nga mediat është publikuar një video ku Bazdoku shihet teksa këndon në një aktivitet festiv në shkollën ku kishte qenë rojë më parë. Pedofili 65 vjeçar ka marrë mikrofonin në dorë dhe shfaqet duke u kënduar nxënësve të shkollës 9 vjeçare këngën Zemër të Dhurata Dorës.